Heron, sigurisht është herë për të folur sot, pasi 2027 është akoma lartë. Kemi si edhe vitin 2025, pra sigurisht janë ekuilibra edhe të brendshëm dhe të jashtëm që edhe nëse së ndryshojnë shumë, mund ndryshojnë drejt pikën që të cilin reakcionin zinxhir. Le të themi ju nuk keni më drejt të kandidoni për Bashkinë e Tiranës, pra më i pa me kushtetuese pas vitit 2027. Dhe sigurisht zgjedhjet e ardhshme do të jenë nëse janë të rregullta, kuptohet, do të jenë vitin 2029. Në këtë pjesë vakumi, thojsa temi të funksioneve tuaja si drejtues shtetëror apo si përfaqësues politik i pazgjedhur, se jeni i pazgjedhur në atë kohë. Çfarë si keni menduar ta temi ta konsumoni këtë pjesë, pasi kjo do të jetë sigurisht një përvojë kam nga 2009-2013, ku s'kisha nevojë për spaleta për qenë aktiv dhe kontribus. Po di të them që ndallim nga ajo kohë, tani kam ca përgjegjësi të tjera në familje, siç e vure djalim është dhe të jenë së fond mbas kamerave. Kështu që do jetë kohë që t'i kthej pak borx familjes, ajo lës djalit, është bërë 5 vjeç, detyron në njëherë ta marr me vete në punë ose në një ambient pune, për të kaluar qoftë edhe ato pak minuta në një vend që jo vetëm sa fal suksesin shumë kollaj, po edhe kohën edhe ose edhe privatësinë e familjes nuk ta respektojnë jashtëmase. Po siç thash, shumica e vendit janë njerëz që duan punën dhe duan të ecin përpara. Njerëz familjarë dhe njerëz që besojnë tek puna dhe tek betejat që duan bërë për këtë qytet. Ajo pakicë që i jep namin e keq këtij vendi do ngjelet gjithmonë pakicë dhe unë them sa më shumë emancipohemi, aq më pak do bëhem. Kështu që ato 2 vite nëse do quajmë pauzë, do jenë njësoj aktive si të gjitha vitet e tjera, ndoshta pa bulje, pa firmë, po me një çik më shumë borxh për t'i kthyer kajt edhe ti me shoqë. Jo më kot e zjodha vëndin këtu sipër, pasi një është simboli i qytetit tonë, kemi thyrë këmbët këtu. Unë bile mbaj mëndë që kam qenë dhe kur u përrua të erën të torë të 88-ës hapja. Jam sigur që kemi qenë ke mumja, ke lokali. Da, në, da, atje ku binde dhe kulon të gjithuj brënda, se u bëmë në zitima të erën. Nërko këtu klasim për një tjetër projekt edhe nga forma, edhe nga përmbajtja, po sigurisht është edhe një nga vendet më të larta të Tiranës vjetër, pasi këto skyscrapers, rroga e qetë vërtet janë pjesë e Tiranës moderne. Po ky ka qenë, kam përshtypur përveç 15 katësh, vendi më i lartë ose më i lartë i aksesueshëm nga njerëzit e thjeshtë pas vitit 1991. Dhe këtu më kujtohen dy gjëra. Kujtohet librat që kam lexuar për alpinistët, të cilët thonin pjesa më e vështirë, ku shpesha kur ngjitesh. Po shpesha kur zbret. Sepse kur ngjitesh ke entuziazëm. Po entuziazmi në jetë mbaron oksigjen. Dhe pjesa më e vështirë është kur ti kur zbret, duket e lehtë, po nuk është pasi nuk ke më oksigjen. Pa futur këtë shprehje britanike, the higher you go, the harder you fall. Po e mbyllim pak me. Jo, metafora është e një qyteti që po transformohet dhe përfshi dhe këtë ambient ku jemi. Ka qenë piramide një faraoni që u transformuar në një mumje. Përfshi dhe metaforat e... Dhe para amerikanës, kjo është edhe... Absolut. E telon më shumë atë paradox. Sot është një hapsirë transformuar për të ardhme në qytetit, jo për të kaluar. Nuk për lëvdohet e kaluara, celebrohet e ardhme. Dhe kur mendoj që poshtë nesh janë 1600 fëmijë që kodojnë, edhe që këte kam fales nga Bashkia e Tiranës, a thua se është një drejtë e njeriu digitale, e drejtë digitale e njeriu. Pra si që ke drejtën për arsime për vaksina, ke dhe drejtën për të marë arsim digital për punët e ardhmes, reflekton që kjo ambicie ka transformu qytetin, jo vetëm nga ana urbanistikës. Po kur mendoj që sot 25% e outputit ekonomik Tiranës është turizmi dhe IT-ja, pra njerëzit mbi dhe vërdall piramidës dhe njerëzit brenda piramidës, them që po, kjo është një metaforë shumë e bukur. Jemi vërtet lart me Tiranën sot dhe dhënë Zoti që Tirana kur mos stulet asnjë shkallë, por të vazhdoj lart e lart e lart, sa ti e mund aty, do sigurojmë që kjo ndodhi për ditë. Jo, faleminderit. Faleminderit shumë.